Ishte edhe koha, fatkeqësisht në dispozicionin tuaj për të votuar, kështu që tani do na duhet të mbyllim zyrtarisht televotimin. Ka votuar kush ka votuar, në pjesën tjetër do të marrim vesh se kush janë të preferuarit tuaj dhe kush ata më pak të preferuar që do të shkojnë më njëherë në nominim, ndërkohë që banorët nuk dinë ende asgjë që është hapur televotimi për të preferuarit.